Zënja Zenela, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, ju uroj një ditë të mbarë dhe ju falenderoj për ftesën, por njëkohësisht dhe për kohën televizive që kushtoni problemeve dhe ngjarjeve të tilla aktuale. Faleminderit, është detyra jonë. Çfarë po ndodh me naftëtarët? Hynë në grevë, dalin nga greva, dalin protest, tërhiqen nga protesta, pra është një problematik që përsëritet vazhdimisht. Në fakt në mëngjeset duam që të nisim zakonisht me lajme të mira, por kjo situata e naftëtarëve duke se na është kryer tashmë në një rutinë. Është një historik i cili ka filluar që nga momenti i shitjes së uzinës dhe vazhdon dhe aktualisht në ditët e sotme. Le të themi që nëse gjitha veprat e tjera industriale të mëdhaja, pasërënis të sistemi diktatorial u privatizuan, si pas një procedurët posaçme, në rastin me rafinerisë e naftës, kjo gjë nuk ndodhi, u krye thjesht një shitje, ku nuk u morë në konsiderat, as asetet dhe as resurset humane të cilat punonin në to. Dëgjoj shpesh njerëz të cilët thonë se jo e kanë vetë faji naftëtarët, jo po kanë firmosur kontratat të cilat nuk kanë njohur detyrimet e më parshme me kompanitë të cilat ja kanë kaluar stafetën njëra tjetrës. Nuk mendoj se janë naftëtarët e ata të cilët ne duhet ta drejtojmë gishtin ose t'i akuzojmë për paaftësi ligjore në këtë kontekst. Kam përshtypjen se naftëtarët janë njerëz të mirë, njerëz punëtor, ashtu sikur se çdo kush është specialist në profesionin e vet, ata din bëjnë shumë mirë atë punën e tyre. Dhe në qoftë se mund të kenë gabuar kompanitë ose në qoftë se mund të kenë gabuar naftëtarët, prandaj kemi shtetin në këtë mes, i cili duhet të ushtrojë rolin më kryesor që dhe më të thjeshtë dhe më normal, që ushtron çdo vend të botës i cili është demokratik dhe me një ekonomi tregu. Pra, shohim disa greva njëra pas tjetrës, por nuk shohim në asnjë moment rolin rregullator të shtetit. Me shumë të drejtë, thirrjet e naftëtarëve i drejtohen drejtuesve të qeverisë apo të institucioneve, sepse fundja fare janë këta njerëz të cilët ushtrojnë kontrollin mbi mënyrën se si ushtrojnë aktivitetin kompani të ndryshme. Këta naftëtarë nuk kanë se kujt i drejtohen tjetër, dhe këto institucione shtetërore dhe instanca shtetërore nuk mund të qëndrojnë të heshtë përballë kërkesave të tyre. Pa, nëse ka ditë për të ndalë hap pas hapi, ajo është shitur kompani pas kompanie dhe pa një transparencë të qartë. Pra këta naftëtarë, këta punojësit janë gjithmonë të fundit fare që ose e marrin vesh ose nuk e marrin vesh fare se ku përfundojnë. Tyre thjesht u serviret një kontratë përpara, por nuk kanë asgjë më tepër, asnjë informacion më tepër. Dhe ka një gjë, sa herë që ka një protestë të naftëtarëve ose një problem me këta naftëtarët, gjithmonë kohën televizive në media e marrin gjithë njerëzit e mundshëm që le të themi kanë dijen në miniaturë për këtë problem, përfshi dhe mua që po flas tani, por nuk dëgjojmë asnjëherë përfaqësues ligjor të këtyre kompanive që le të bëjnë disa sqarime për publikun, për situatën ligjore, për situatën financiare që ato kanë. Nuk është normale që punojësit e një kompanie protestojnë dhe përfaqësuesit ligjor, cilado qoftë ajo kompani, pak rëndësi ka, nuk kanë diçka për të shprehur për publikun. Zonja Zemile, këto pagat janë të prapambetura prej sa kohësh dhe vazhdojnë të akumulohen pagat të prapambetura të këtyre naftëtarëve? Tjetër, pagat janë të prapambetura që nga viti 2015 deri në vitin 2016 vazhdojnë ende të jenë të prapambetura. Ju kujtojmë që kodi i punës është bërë për t'i mbrojtur këta punojësit, nuk është bërë që t'i shfrytëzojë në maksimum dhe t'i lëri peng këta punojës. Ne kemi disa institucione të cilat duhet ushtrojnë kontrollin në këto ambiente të rafinerisë për mënyrën se si këta njerëz i kanë këto kontratat e punës, për legitimitetin e tyre, për mënyrën se si këta njerëz shpërblehen. Në mungesë të këtyre kontrollëve, duke filluar që nga inspektoriatet e punës, të cilat nuk besoj se mund të kenë hyrë ndonjëherë në rafineri, nuk besoj se kanë ushtruar ndonjëherë kontroll, për të parë jo vetëm thjesht kushtet teknike dhe fizike se si ata punojnë, por edhe mënyrën se si këta njerëz shpërblehen. Pra, këta naftëtarët kanë arritur deri në një pikë të cilës shprehen shumë qartë dhe thonë, ose na thoni se cila do të jetë e ardhmja, nëse ne do të vazhdojmë apo nëse nuk do të vazhdojmë. Pra, kërkesa e tyre ka qenë shumë e thjeshtë. Nuk është se kanë kërkuar diçka cilën ata nuk e kanë merituar, kanë kërkuar pagat e tyre për cilën ka dhe një vendim gjykate. Në një vend ku nuk zbatohet vendimi i gjykatës, ka vendim gjykate për t'ju dhënë pagat këtyre punonjësve? Pa tjetër, këta kanë fituar gjyqin, kanë fituar procesin gjyqësor, kanë fituar gjitha pagat e mundshme. Si pas ligjit, pra sa ju takon, gjithse cilë prej punojësve, këto kanë qenë gjyqe të cilat janë bërë me punojësit kanë shkuar në grupe të ndara si pas reparteve. Normalisht, për deri sa këta njërës kanë fituar me një vendim gjykate, tani qëfar duhet dalin bi vendimin e gjykatës,
kush janë këto institucione që ngrihen mbi vendimin e një gjykate? Nëse ky vendim, le të themi, nuk paska qenë i drejtë e shkallës parë, atëherë le të vazhdojë apelimi, le të vazhdojë me rendin e shkallës të gjykatës 1-1 dhe themi që supozojmë se gjykata në shkallën e parë nuk e ka marrë vendimin ashtu siç duhet. Po, zgjidhni, a ka fuqi shteti për të ndërhyrë dhe për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare kësaj situate të këtyre naftëtarëve që përsëritet jo çdo vit tashmë, po një herë në 6 muaj? Unë besoj se, jo besoj, por jam e bindur që në çdo vend demokratik, e thash dhe pak më lart, dhe në një ekonomi tregu, shteti nuk bën as më shumë dhe as më pak për rolin rregullator. Pra këtu gjërat po shkojnë keq në këtë sektor, ose kemi një kompani e cila ka gjithë shohin gjithmonë punojësit e saj të jenë në protest. Atëherë shteti çfarë duhet bëj? I merr dhe i ul palët në tryez, gjëja më minimale. Përveç se mund të filloj të hetoj që të shikoj bilancet e këtyre kompanive të cilat gjithmonë deklarohen me humbje, gjë e cila është e çuditshme sepse zakonisht industrinë e naftës, të gjitha kompanitë ose supermarketet që veprojnë në industrinë e naftës dalin me fitim, vetëm në Shqipëri na ndodh që këto të dalin me humbje shumë të mëdha. Atëherë normalisht shteti është rregullatori. Pra duhet të shkoj me pa tjetër në një pikë ku do të sqarohen të gjitha, do të arrijet një marveshje dhe duhet të zerohet kjo histori për fundimisht. Që as kompanive cila do qofshin ato të mos të nojë, le themi, ose të ruhet e drejta e biznesit, por dhe punojzve në një rënan të mos mbahen peng dhe të mos gënjehen më. Jo vetëm thjesht në kontekstin e pagës, por mendoni pak fundja fare dhe për çështjen e dignitetit të tyre. Po folë se mund të shite i sërisht, mund të vinte tashmë një kompani azere nga Azerbajxhani. Unë dua të shpreh diçka që ne jemi në pragun, le të themi që po diskutojmë për kodin zgjedhor, do të fillojë dhe një fushatë elektorale. Nuk do doja se si dhe kurse si që të ndodhin ngjarje dhe skenat kaluarës që këta punonjës të përdoren thjesht për një kauzë elektorale, as nga opozita dhe as nga opozita. Pra, këta njerëz nuk kemi pse t'i përdorim si një kauzë politike, as si gabimi njerëz qeveri dhe as si triumfi qeverisë tjetër. Unë mendoj që çdo qeveri dhe çdo institucion i Republikës së Shqipërisë ka detyrimin ligjor, sepse këta janë në shtetat e Republikës së Shqipërisë, paguajnë taksat në këtë shtet, qeverisën dhe administrojnë me ligjet e këtij shteti, pra ne nuk mund të jemi inekzistent. Kur them ne, do të thënë shteti, nuk mund të jetë inekzistent. Kështu që nëse ka diçka që nuk shkon, nuk është normale që prej 7 ditësh për të disajtën herë fillon një grevë, fillon një protestë dhe ka një heshtje dhe një qetësi totale nga institucionet. Kaq të padukshëm janë këta njerëz? Kauza e tyre kaq e parëndësishme? Po kjo industri e naftës, kaq e parëndësishme është për buxhetin e shtetit shqiptar? Kaq e parëndësishme është puna e rafinerisë për buxhetin e bashkisë Mallakastër? Të mos harojmë që këto janë sipërmarrje të cilat duhet derdhin taksa dhe tarifa në institucionet e shtetit shqiptar. Dhe këto janë një aset shumë i rëndësishëm, janë një vlerë e shtuar në buxhet. Në sektor rafineri punojnë dhe ushtrojnë aktivitetin siç duhet. Taksa dhe të ardhurat që shteti vjen prej tyre janë shumë të rëndësishme për buxhetin, cilat mund të jenë investime. Si mund të heshtin përballë kauzave të tilla? Kur thash dhe njëherë, në të gjithë botën industritë e naftës del gjithmonë me fitim, vetëm në Shqipëri del me humbje. Ku ka një gjë që nuk shkon? Ka një gjë që nuk shkon, por nuk mund ta zgjidhin gjithmonë mediat, gazetarët, as gazetaria investigative. Institucione shtetërore prandaj janë. Qoftë dhe thjesht duke qenë prezent, duke i dëgjuar, duke parë se ku është ngërçi, edhe pse ligjërisht ata janë në një situatë le të themi pak të koklavitur, që nga momenti i shitjes së saj dhe deri në mënyrë se si ka kaluar dorë pas dore, por gjithmonë ka vend për të rregulluar. Nuk ka pse të kemi as tuf dhe as frikë të ulemi në tryez. I pranojmë gabimet që janë bërë në të kaluarën, ama duhet të xherojmë historinë dhe të fillojmë me një hap tjetër ose me një frym tjetër, që të mos mbajmë peng asnjërin pal. As kompanive të mos u acionojmë të drejtën për të bërë biznes, dhe në punë dhe punë. Vetë naftës të mos i cënojmë, edhe ata duan dinjitetin e tyre, pagën dhe të ndihen dhe të mbrojtur nga ligji dhe nga shteti shqiptar. Zonja Zenela, ju falenderoj shumë dhe uroj ditë të mbarë. Unë ju falenderoj shumë dhe juve, ditë të mbarë.